ardhur në kuzhinën tonë për të gatuar, për të na treguar pasionin e tij për gatimin. Dia apo zdi të gatuaj, do ta zbulojmë tani me Elian Tanini. Mirë se na erdhe, mirëmëngjes. Oreze dielli, mirëmëngjes. Mirë se të gjeta. E keni shumë të bukur të siglin hapse. Amarkord esenciali. Jo, esenciala amarkordi. Po thash mos sipas sipas të tashme se të fillojmë alfabetit. Po mirë, ti e kishe, nuk e ke keq se bëre, zakonisht e kur qëmë një CV, një bio në për institucione, e nisim nga fundi, dhe më thënë nga ato që kemi tani, deri sa çfarë kemi pasur në të shkuarën, që që në regulli. Tani, ne të kemi ndjekur dhe esenca ka arritur nivele shumë të mira dhe është pëlqyer shumë nga publiku. Të kemi ndjekur në pasionin dëshirën si artist. Të kemi ndjekur në qasje debate të ndryshme televizive ku ke dhënë mendimin tënd. Të kemi ndjekur si aktivist. Po. Po në kuzhinë. Si atraktivist, po. Si atraktivist, kudo. Dhe përgëzime për punën tënde, sepse je një zotëri ambicioz. Po zonja Niki, jam. Ndaj të falenderoj shumë që i ke ndarë dhe ke këtë qasje ambicioze, kureshtare, profesionale, ndaj punës që ti bën, sepse Eliani gdhihet dhe ngryset në report. Po, ndonjëherë ndodh edhe që ikim vonë edhe pastaj. Kjo është çështje e pasionit. Ti thash, përtiturat ndonjëherë, që pse janë vonë? Ti thash, nga familja. Po patjetër, kanë drejtë. Gjithmonë jemi borxh ndaj familje. Por sot e kemi ftuar për të gatuar Elianin sepse kishte një qasje ndryshe për gatimin e peshkut. Asnjë nuk do ta gatuaj peshkun sot sepse do janë disa këshilla. Përpara se të gatuim peshkun do na bësh i kafe, të lutem se që ka e bukur kjo xhezveja. Që të pëlqejnë këto gjërat antike të vjetra, pasioni burrave, pasioni burrave. Mjaft të lidhur me nostalgjinë. Desha të thosha, dua të them diçka që disa gjëra të mira nuk bëhen asnjëherë jo me logon e duhur. Gjithmonë kur vjen në logon e duhur, në vendin e duhur, ndodhin të gjitha këto që ju that më përpara. Kështu që un kam qenë në kërkim të një logoje si Report TV, trokita, mu hap dera dhe ja ku ndodhen ato që the ti më përpara. Dhe përgëzime dhe uroj dhe të kesh sa më shumë le themi ide të tjera për të sjellë më të mirën e asaj që ti di të bësh shumë mirë. Faleminderit zonja Niki. Çfarë? Tani kjo ta marrë për ironi, kompliment, apo... Jo, ta marrë është si një arritje të madhe të jetës tonë. Që të më drejtohesh me zonja Niki. Niki, po, nuk është drejtuar njëri publikisht, zonja Niki. Më pëlqen. Që jemi në rregull. Atëherë, sot do ju... Sa kishe me peshkun, pse ke, le themi, kritika ndaj gatimit të peshkut në familje, mënyrën se si e gatuajmë. Ma e ta mbushim dhe pak me... Shpeshtësisht sa e kemi ngrënë, po ja do të them diçka për Kej Kafe, se ti mund të adish nga ekrani, se për shfar bëhet fjalë, po. Mo në qëndor të Vlorës, me specialitetet e saj, me aromën fantastike dhe me përgatitjet që ne i bëjmë çdo të ftuari. E ke, e ke dhuratë. Kështu që unë po të përgatis kafe. Kafe turke, gjithmonë e freskët, Kej Kafe. Shumë interesante. Tashmë Vlora prodhon dhe kafe, mbillet në përto rrethinat e Vlorës. Sot kafja nuk është thjesht një pije në ditët e sotme, është institucion. Ti e di shumë mirë se si e konsumon kafen me dikë me të cilin do të ndash një bisedë pune, një kontratë pune, një bisedë të gjatë, një bisedë familjare, një bisedë intime, themi pimi kafe. Pa tjetër, që kur ndodhi Covidi, unë e lash kafen, se ndër të tjera nuk isha ku të gjeja kafe. Ishin ato vështirësit të kujtohet në fillim fare, nuk gjeje ekspres, ishë mësuar me ekspres, dhim të koka nëse pije kafe turke, ose duhet pije 15 kafe turke që të stabilizohesh e një ekspres. Edhe vendosa ta lë kafen. Sa erdha në Report TV, i thua të gjitha. Pra, dua dalë të institucioni me sheqer apo pa sheqer? Vazhdo. Më thonë që duhet të ecim pak më djathës. Duhet të ecim pak më djathës, po. Edhe pak të lutem, nëse mundesh edhe pak kafe. Do të pak kafe? Po. Pa sheqer, besoj. Me shumë pak sheqer, një maj lugë sheqer pa krip. Sheqer pa krip. Po, sheqer pa krip, se hidhet edhe krip të kafja? E di që. Hidhet. Tiroidet. O? Është një kombinim i mirë. Hidhet edhe gjalp. Gjalp. Të kafja, po. Mjafton. Po me çfar ujë, se ka të bëj shumë ujë që... Se që pije dhe ti, që e mbajnë gjithmonë në çantë, të kam parë. Në qasë mbajnë në çantë, po... Super, mikrobiologikisht i pastër, po pa tjetër. Do ishte shumë interesante një ditë që të zbulonim se çfar mbajnë Eliani në gjitha të çantës të madhe që mbajnë në kurisë. Po, kam disa çanta që mbajnë shumë gjëra, po shumë rëndësishme të kafja turke, që ujë tjetë i mirë. Po, tjetë i zi avash. Dhe për shumë ujë rubinetit për mendimin tim,
Ky që kemi ne vërdal për qytetet tona ku jetojmë, nuk e bën ujin e mirë, mendoj, se e lë atë shijen e klorit patjetër. Edhe kur ai zihet, më përpara prap nuk bëhet kafe mirë. Kështu që edhe kur zihet i humbasin të gjitha vlerat minerale. Bleti humbasin, po të paktën mos i qëndroj ajo shija e ujit. Po edhe për t'i ashtuar i shtojmë pak kripë. Do gjithmonë ka një zgjidhje, them unë. Gjithmonë. Nuk është diçka e pamundur. Receta e Elianit sot vjen me një peshk, një koc, më tha më merr tre, tha. Dy për ne. Edhe një për kush do doj nga stafi. Okej, dakor. E respektuam Bletrin. Si pse ke zgjedhur peshkun edhe si gatuan ti peshkun, më thuaj pak. Shiko, kam zgjedhur një recetë dembele. Tani dembele ka disa kuptime se edhe ullirin kur e mbjell, i thon pem dembele. Po faktikisht dembele se nuk ka nevojë për shumë që se ndi aty afër që ti rrish edhe të merresh me të. Por gjithsesi frytet i ka të mëdha. Edhe frytet dhe frutet bashkë. Kështu që kjo është një recetë e shpejtë në rast të joshje të një vajze ose të një situatë familjare, se dhe joshës është kur të vinë njerëz dhe ti do të bësh diçka të shpejtë dhe të krenohesh me punën që ke bërë. Mendoj që peshku kocë është më i miri në këtë rast për të gatuar. Ka disa specifika të natyrshme, për shembull që varet nëse po e prek. Nëse është i freskët apo jo, ke disa kështu truke që zgjedh peshkun? Përgjithsisht më ka mësuar xhaxha im që është kimist, edhe do ta keni parasysh që kimistët dinë shumë sekrete nga jeta. Doktorët dhe kimistët me këtë punë merren. Ti mund ta kesh jetën jo në Terezi, ndërkohë një kimist mund të ta bëj pak kështu paf, se ajo zana e maleve, edhe ti fillon edhe kthjellohesh. Për shumë këto sekretet e sfungjerave që s'duhen mbajtur shumë në guzhinë, ose të dyerve që mbajnë pa pastërtira ose të telefonit, unë i di këtu e 20 vjetë për para se të dilni në jetën e përdiqme, sepse... Janë burimi shumë gjëndjeve të po, edhe shumë gjërat, për shumë, ose hudra në këtë rastin tonë që i kemi këtu, kam mësuar prej shumë kohësh më përpara që hudra s'duhet të qërohet me thik alumini ose inoksi që është, sepse i jep oksidim shumë të shpejt dhe i ikin gjitha vlerat e saj. Pashtu edhe gjethet jeshile, spinaqi. Mundësisht, po, mundësisht me dorë ose me ndonjë thik plastike të fortë edhe kalojmë ecim përpara. Këto janë zakone që nuk i respektojmë dot të gjithë, me thënë drejtën. Nuk i respektojmë të gjithë, po desha të tregoja të shisja pak tangërlik që i di shumë. I di shumë herë të gjërat. Jo, janë shumë të sakta. Jemi me tre koca. Jo goca, koca, dhe duket e freskët, duket mirë, mjaftushëm, okej është koca, përgjithsisht, kur pjesa e syrit të kocës mbulohet me gjak, ose kur është pak më ndryshë nga ana e saj humane, ose, si të them, nuk di që çfarë. Tek ngjyra, po humane tani s'mund flasësh tani. Po humane njerëzore. Te pjesa e radhëve të syve nuk është e freskët, kështu që jemi mirë. Tre koc për një darkë ose për një drekë me dy veta. Po, ndoshta mjafton të çofim një kafe. Tre veta, avash është kafe, kam lënë tek minimale. Aty është ujë për të zier, sepse për të zier ti hedhim edhe pak më shumë. Dëshironi që i pjekim qoftë në zgar, qoftë në fur, Eliani zgjodhi që t'i zihej. Pra receta është peshk i zier. I zier, po në një tigan normal, mesatar, në një enë mesatare, besoj se është e mjaftueshme, uji duhet hidhet gati në gjys, mos ta kaloj shumë masën, sepse me lëngun e krijuar të është mjaftueshëm, ne mund ta zbrazim nëse kemi vë. Jo, na duhet edhe pak më shumë edhe një dy gota ose një gotë të tërë. Mendoj që është një recetë shumë e shishme, unë doja të regojë tani në vazhdim, mendoj që është një recetë shumë e shishme sepse është e pastër. Po, ndërko mund t'i hedhim të zjenë, në të ko flasim të kërftëm nga koa. Ka dy raste, amvisat mund t'a gatuojnë, amvisat bura, gra ose fmi, se është një recetë shumë e thjeshtë, mund t'a gatuojnë shumë thjeshtë, ose mund t'a hapin të pastruar, ose mund t'a vendosin edhe ashtu si që është. Nuk ka të papastruar, përveç se mund t'heqin në një lusë, po se ditë shka tjetër, që mund t'ket peshku vetë nga jetë ati. E shtojmë tek nxerja dhe dosil pak ujë tjetër. Po, faleminderit, përgjithsisht është mirë tjetë peshk deti, jo liqeni, sepse ajo kripa që ka vetë peshku... E zotoj e jo rezervuari? Rezervuari e pa diskutushme që jo. E? Luma i që do i shijoj këto. E, vitë tjetërën.
Ajde, flini gjumë mirë tani. Na, qune, pra, uj duhet jetë i vluar me sa. Uj duhet jetë pak i vluar në fillim fare. Duhet i kemi bërë një shplarje modeste në, në qezmë. Mund t'i hidhni dhe pak fare uj, lutem. Pa tjetër? Që të mbulohen, Që të mbulohen pak, po. Se bëjmë, parashikojmë edhe që uj do avulloj dhe do marrë me vete mira tona. Sa shpesh e konsumon peshku në familje? Shiko, t'ju tregoj një sekret familjar përsa i përket peshkut. Unë jam rritur me peshkun, po jo me peshkun e... Jo me peshkun e skuqur, me peshkun e bërë tav. Jo të pjekur, në po, zgarë. Jo në për këto zgarë, të arum dhe kafen. Ta trondisim qika, po je shumë e vëmëndshme. Jam shumë e kafe, se jam mësuar, kam përgatitur, po. Po të me ti, ti kafen... Mos në e zbulot gjitha... Sekretet. Po pra, deshet, në duhet pys, e trazon në fillim fare. Trazon, po nga që më kërkove shumë kafe, jo dha tre lugë. Logaritës sa të trashe do... Êshtë energjia. Kafen edhe energjia, po tjetër që duhet të merët. Dito aparatura. Ditanis me një kafe. Ditanis me reze djeli. Pëlqen aroma? Shumë, po. Shumë edhe shia do tjetë po aqë të rejtë sa edhe aroma që nuhate. Po, për peshku, po flisnim? Dhe peshku, për mendimin tim, nuk duhet ngrën i skuqur, nuk duhet ngrën me këto gjërat që piqet në për zgara. Tani nuk e që t'i bësh, kur je me shokët që ke dalë për me gjytë peshkë, ndashtu du të arse. Por edhe mund të zirë se kryon pak zjarë, merë këta enën me vete dhe... Po duhet dalë të arsye pëse... Pra se duhet të dalim të është i shëndetshme. Të hajët i zirë në një rast të tjilë. Sepse i qëndron shijes bazike. Shijes së peshkut, aromës së peshkut. Dhe ti e ndjen të gjithë jetën e peshkut, kur është i zirë, ndërsa kur e skuq, kur e bën tav, kur e pjek me miell, o po, me miell, të merë, dhe më thënë, nuk mund të gatuhet peshku, nuk mund të gatuhet peshku me miell, sepse ne dikur, ti e mba mënd, para viteve 90, po dhe një qik pas 90-es, merë të kati dytë ose kati par peshk, dhe mbande erë gjithë shkala, mbande erë edhe shkala e dytë, që s'kishte lidhje fare me shkalën e parë. A i treti në basta aromave shkala tretë, thoshtë të qakim qapeshu këtë i marë. Këtu mund të ketë shumë kundështime. Jo vetëm i shishëm. Jo vetëm i shishëm. Është i shishëm a i? Nuk është i shëndetshëm. Këtu po. Me mjellë. Bashkojemi. Edhe i skuqur dhe i pjekur është shumë i shishëm. Po jo është dojgjë që është i shishëm, është i shëndetshme. Pa tjetër, por kjo, kur i ketë gjitha smundjet në trupin tënë, është më e shëndetshme. Edhe nuk ka doktor që të ndalon së ngrëni peshkun e zirë. Tani, po të kalojmë dhe një shkallë më larë, që të themi që si të gatuajmë peshkun shëndetshëm, unë do preferojme që nësejme këtë të gatuajmë navull, që është akoma dhe mori shëndetshëm. Dakor, që është pothuaj se njëta situatë. Prapa i uj, nëse do që tja trejgje, tja zbraz, tja shkarkoj komplet ato vlerat që përmban peshku, e bëmë të që. Dakor, në të po që të regoj që ke bërë një pun. Këshiloj që kjo duhet kaloj jo me shumë se 5-7 minuta, sepse e merat... Aq po, zbutet, edhe aq vetë për kur është dhe i freskët. Edhe i freskët kur është. Pra do të lëm të zje dhe pak minuta peshku, dhe më pas Eljani do të regoj qëfar shije do t'i api për mes aromave, limonit sigurisht, dhe do t'aprovojmë të shije të peshku të zjerë.